Me qep e kemi nisur, me qep. Dhe Ida ka 5 minuta që më thëra, Anila, largohu pak. Largohu pak, edhe vetë, edhe vetë. Si veçan. Jo, vetë isha këtë. Thami nga. Nga i vjetë. Po, ditë mbarë. Ditë mbarë, ditë bukur. Erdi dhe fundjava. Erdi dhe fundjava. Nëse unë them që kur vjen e mërkura, kur ikën e mërkura, iku java. Shka, unë këtë di, do me thëmë pse e themi me kaj qef, iku java, iku mua, iku ditë të tonë a ikin. Po, na ikin ditët, po pra, te me ndojë dhe thëmë. Gatuaj për ditë, konsumosh do ditë, bë pazar për ditë, hajde mbush do ditë, që më prap nga fillimi? Shiko, të kam thënë që është puna me bukur, e? Me bukrash. Imagino sa pun kam bërë unë të adin zonjat edhe sa profesione. Kryesisht marketing edhe menaxhim, por si kjo pun nuk është asë një pun tjetër. Edhe është gjëja me bukur që edhe zonjat qoftë që qëndrojnë në shtëpi, të filloj të qaj unë tani nga malëngjimi. Mosu emociono. Edhe zonjat që qëndrojnë në shtëpi, rrisin fëmijë dhe nuk punojnë, nuk duhet të ndjehen asë një herë si të padobishme. Ajo është puna me bukur. Më e lodhshme ta dini. Më e lodhshme, por që merë më shumë kënaqësi se çdo pun tjetër. Të kujdesesh për të dashurit e tu. Më shumë shije dhe në fund të thotë të lumshin duart. Lumshin duart kur kënaqen. Kënaqësia jonë e neve që gatuajmë është kjo, kur u pëlqen ushqimi dhe unë për shembull e kam edhe këtu, e kam edhe në shtëpi, edhe në Instagram kur më shkruajnë në zonjat që kanë gatuar dhe u kanë pëlqyer shumë, është kjo është kënaqësia më e madhe që ne marrim nga kjo punë. Ata laj pak të heqim këtë të qepës. Heqim gjurmët e qepës dhe shohim në ekran receptat e ditës së sotme. Çfarë do të përgatisim sot? Për çfarë do të themi i të lumshin duar? Çfarë do gatuani ju në shtëpi njësoj si ne dhe do të kënaqni familjen tuaj? Do të shohim menjëherë tani përbërësit që na tregojnë edhe emrat e receptave. Salc me karota dhe kastraveca, 3 karota mesatare, 7-8 kastraveca turshi, 2 filxhan kafe misra të zier, 1 thilpi hudhër, 2-3 lug majonez, 1 lug vajulliri, 2 lug salskosi, 1 lug kopër, 1 lug uthull, kripi per të zi dhe 1 dorë me arra. Vijojmë edhe me tjetrën, apo do qëndrojmë këtu? Ta shojmë dhe tjetrën, mirë, e shojmë edhe recetën e ty. Okej, mirë, shojmë dhe recetën tjetër, lexojmë përbërësit, fillojmë nga puna. Për t'i dhënë kohën e duhur të dyja recetave. Tavë me patate dhe qofte, 1 kg patate, 400 g mish të grirë, 1 qep të thatë, 2 thelpi hudra, 4-5 lugë galet, 1 vezë, kripi, piper të kuqë, piper të zi dhe majdanoz. Kjo është receta tjetër që do të visot janë të dyja shumë të mira. Edhe të bolshme, receta që ngopin, receta që mund t'jenë pjesë kryesore e tavolinës, së të poske e qofteve. Atëherë, unë të fillojmë. Kalem bashkë këti? Po. Se, tava që do të përgatisim sot është një tavë që ju do të vendosni në furë, si që është, dhe qoftet dhe patatet, dhe është shumë e shishme për të gatuar në fundjavë. Pra, recetën e fundjavës nuk e di të shtunën apo të djelën, nuk kam gjetur, dhe do të gatuani këtë tavën me qofte. Ja, u kam gjetur, na e ka zgjidhur Ida drekën e fundjavës, atë që do diçka ndryshe nga gatimet e shpejta, që ndonjëherë japim zgjidhje për gjatë javës, sepse, okej, të kesh kohë të gatuash për çdo ditë 2-3 alternativa, apo të mbushësh tavolinën në plotë, siç është fundjava, jo të gjithë kemi të mundur, sepse punët dhe angazhimet e ditës bëjnë të veten. Atëherë, si po i presim patatet? Në 4 pjesë. Dhe do t'i vendosim që të zjenë. Nuk do zjenë shumë, 10 minuta. Do t'i heqim në pjesën e dytë, pastaj do të përgatisim qoftet. Ja. Pra, në 4 pjesë. Ndërkohë që presim patatet, nuk flasim, që mos presim duart. Në 4 pjesë. Ida, ku ka një punë për shëndrim, ti nuk flet, e ke vënë re? Po, po. 4, 3, 12. 12 copa, se cila patate. Pse duhet janë 12 se zbë? Jo, po, shko si ndaj, kur janë të më dha, për shumë, kur janë të vogla, thjesht i ndajmë më 4 dhe pastaj më në mes, në dysh. Dërsa, kur janë më të më dha, i bëjmë copat edhe në këtë formë që i kemi bërë për shëmbull, edhe qoftet do të qëndrojnë shumë mirë në tavë. Do të regojmë edhe një alternativ tjetër, se si mund t'i përgatis një një mënyrë më ndryshe, se kjo që do ju të regoj unë, që mund t'i jetë edhe me salc. Në regojmë. Do t'i shohim të tëra mënyrat që do të na vinë sot. Kjo ishte madhe.
Ida, përveç se recetave të ditës që ka parashikuar pra për të sjellë, zakonisht na ndodh që na kështu në teori na tregon edhe mënyra të tjera. Pra, vërtet themi qoftë që ne bëjmë kështu, por ndërkohë ju mund t'i shtoni ose mund t'i hiqni këto përbërës. Kështu që po ta mendosh, kështu në teori marri më shumë se sa dy receta në ditë. Ndaj do duhet ta dëgjoni. Patatet i vendosim në ujë të ftohtë. Dhe i zje me ujtë të ftohtë, t'ja ngeli një patate, se po e kërkoja dhe s'po e gjeja. Me ujtë të ftohtë, sepse, kështu ne zjem edhe, do me thëmë pataten komplet, po t'jetë ujë ngrohtë, do t'zjet patatja nga jashtë dhe nga brënda do të mbetet e fortë. Edhe nuk kemi një rezultat të mirë në gatim. Pas kam shumë ujë në tenxhere, do t'a heq pak, sa më shumë ujë të ketë, aq më vështirë kemi ne që t'i zjejmë. Thjesht i mbulojmë, ja, e kam tasin gati. E sa të mbulojmë? Thjesht i mbulojmë dhe i vendosim në zjerje. Janë okej tani. Tasin këtu e kemi për qoftet. Po e qujnë dhe po vitë të vazhdojmë me recetën tjetër. Do ndrejmë sërish krahat së bashku, pra nuk do t'i lëmë këtu. Do t'i lëmë, aty dhe i përgatisim pastaj, të tregojmë pak salcë salat. Është super e shishme. Do të përgatisim një salcë fillimisht, që është me majonez, me salcë kosi, thashun. Por mund të përdoni për shembull, sot zakonisht gjej ca të tregoj tre mënyrë, do me thënë çfarë bëj unë. Zakonisht, kam një kules nap, ose mund të merrni dhe një nap, vendosni kosin aty dhe e lini që të kulloj. Duke kulluar, krijohet ajo salca e kosit, të cilën mund ta bëni çfarë të doni ju, të përgatisni këtë recetë, apo t'u japni fëmijëve me mjalt, me arra, se është shumë e mirë dhe nuk është shumë e ujshme, që në fund të fundit është kosi që ne shijojmë, por heqim atë pjesën e tepër të ujit që ai ka. Mund të merrni paketimet me kos, un kam gjetur paketime me kos grek, që është e njëjta gjë, domethënë është kos i kulluar, që ta themi, kos i kulluar është. Paketimet janë shumë të lira dhe ato i kam gjetur në market dhe i përdor her pas here. Çfarë tjetër mund të përdorni? Mund të merrni dhe kosin e deles, që un kam marr sot, i cili është më i trash se kosi tjetër, kosi i lopës. Ai është shumë i ujshëm, ndërsa kosi i deles, duke qenë se ka yndyrë të lartë, është vjen më i trash dhe mund të përdoret domethënë edhe si kos kremoz. Pra, të gjitha këto si kosi grek, si ky kosi kulluar, janë quhen domethënë kos kremoz, që kanë më shumë kremozitet se sa tjetri. Atëherë, un kam marr edhe disa feta buke, të cilat do t'i vendos pastaj në furrë shumë pak që të theken dhe do të shtojmë nga sipër sallatën, salcën që do të përgatisim. Atëherë, fillojmë nga puna me unë si kam grirë karotat edhe ky është gabimi im. Të ndihmojë me diçka. S'ka gjë, ja do t'i grim tani. Do t'i jap këtë salcën, të cilën do ta bëjmë me. Kemi këtu kosin e trash, kemi majonezën, mund të shtoni më shumë majonez më pak kos, më shumë kos më pak majonez, varet kjo edhe nga dëshira. Do të thënë cila prej shijeve në salcë do doni të mbizotëroj. Unë do preferoj majonezën. Po, majonezën. Kam patur dhe një shoqen tënde këtu që hante majonezën e kishte shumë qejf. Është edhe i shëndetshëm. Edhe ishte aq e dobët, është aq e dobët, se thash ishte aq e dobët, sa nuk di domethënë. Do shtoj me. Kemi thënë që ushqimet që shijojnë më shumë janë ato më të pashëndetshmet, po s'kemi ç'bëjmë ndonjëherë. Atë shtypsen e hudrave kam aty, edhe do të shtypim edhe hudra që t'ja shtojmë salcës dhe pjesa tjetër pastaj nuk është asnjë gjë. Pra, salcë kosti, po, majonez, krip, vaj ulliri, do shtojmë dhe hudrat. Dhe hudra. Okej. Ndërkohë, bukën në feta do ta vendosim për ta vendos bukën apo jo, do ta vendosim ta lëmë ose e duam po e duam pak domethënë shumë pak do ta thekim bukën edhe tani po ta vendosim, e sigur që ne do ta harrojmë. Do ta bëjmë bukën pak më shumë të thekur se ç'duhet. Ndërkohë do të përgatisim edhe qoftet sotë. Kemi vendosur patatet në zierje. Patatet në e çovate në ta shumë mirë bëre. Jo, ne shumë pak duam që t'i zim patatet. Kështu që shumë pak, po çopoj i harrojmë në një herë, kështu që edhe i bëjmë pastaj patatet. Mari akoma. E dini si i bëjmë patatet pastaj, po mirë, dhe po të zihen shumë shumë të mira bëhen. Edhe hudrat këtu, që dëshihova tek qepa. Do i merrnim prapë kështu më. Ja, dhe hudrat, do të mbaj shtypsen. Kështë nga ka ndodhur. Po, do të mbaj shtypsen. E mbajmë shtypsen, më duhet për të përgatitur pastaj edhe
atë përqoftet që do të më duhet që t'i shtoj hudra. Okay. Kjo së shtika e përshtatshme, po ja, kopërën e grimne, kopër majdanoz, kopra i shkon shumë. Po, se ka salë skose. Ja shtojmë. Edhe kështu. Ti do të atrazosh, po, unë do vazhdoj pak me karotat. Pra, karota, misër, edhe kastraveca të ushi. Me këtë të voglën, po, me atë të voglën. Okay. Ahere, këtu brënda, si që thamë, kemi salskosi, majonez, krip, vaj ulliri, hudra të shtypura dhe kopër. Të gjitha së bashku, i trazojmë mirë e mirë, dhe kemi krijuar kështu këtë salcën shumë të shishme. Mirë jam i dhe? Shumë mirë e. E shikon si është, edhe del fantastike. Salë themi ne, po kjo vendoset të mes të tryezës. Dhe zhduket në pak sekonda. Dhe zhduket në pak sekonda. Me bukë të thekur. Ja ka ishë barërët, sa thekim pra. Bukën e gjyri. Këtu e dhe. E kemi kry. Okej. Okay, është shumë e mirë për shumull edhe në sandwich të vendosim. Po, ti bëja i më. Shumë mirë. Po karotat i kisha në qikë më të mëdha se ç'duhet, pra ndaj do përdor dy, okay. Se tre janë shumë. Ikë një, dhe një tjetër. E bëjmë më dy. Kemi dy karota në këtë rast që po përdorim. A e shojmë edhe një herë recetën? Recetën të dyja në fakt duhen parë, por si ti keni ju për mbarë. Me qënë se puna ka nisur për të dyja në rastin e qofteve me zgjerjen e patateve, ndërkohë ne jemi pikërisht këtu, po grim karotat për këtë recet. Salcë me karota dhe kastraveca. 3 karota mesatare, 7-8 kastraveca turshi, 2 filxhan kafe misra të zier, 1 thelpi hudhër, 2-3 lug majonez, 1 lug vaj ulliri, 2 lug salcëkosi, 1 lug kopër, 1 lug uthull, krip, piper të zi dhe 1 dorë me arra. I hedhim një sy edhe recetës tjetër, me qënë se nuk po kryem dhe një proces të në kuzhin për të mos e humbur, sepse rëndësishmë është të japim kohë të mbani shënim recetat. Recetat tjetër që do të vi sot nga ne, do tjetë tavë me patate dhe qofte, 1 kg patate, 400 g mish të grirë, 1 qep të thatë, 2 thelpi hudra, 4-5 lug galet, 1 vez, krip, piper të kuq, piper të zi dhe majdanoz. Dhe, vazhdojmë me kastraveca tani. Po. Pra kemi grirë karotën në rende i mët. Kastraveca të urshi, në këtë ratë të ndajmë... Në mes. Në mes e janë të vejgjër. Po. Ndryshe, janë të mdhenjë, i ndani më katërsh. Dhe pastaj në copëza më të vogla. Po. Ja shtëm dhe kastravecat, shtëm dhe misrat, pastaj salcën dhe e kemi gati. Si që thash, është një salcë e mirë me të cilën ju mund të ashtoni edhe në sanduicë për shëmbull. E përgatitët e mbani në frigorifer dhe e përdorni edhe si shoqërues për shëmbull të mishit. Keni bërë mish të pjekur, këtë salcën e keni fantastike për të vendosur aty në anë të mishit. Ikën edhe kastravecat. Duhet pak shia e athët. Pa. Nuk duhet të mungojnë. Po i vendosë të pukës atun. Në regull. Po 5 minuta, a? Që 5 minuta, po, më pak. Po, kujtohe mund, pa. Ja, ta qojtë të ullë, pak se... Ne. Ndërkohë edhe patatet filluan të lëshojnë avull, që do të thotë uju ngro dhe po fillon edhe zjerja e tyre. Misrat e zjer, i shtoj... Misrat e zjer, dy filxhan kafe misrat e zjer, sa si ti vendos një vetë sa të doni. Të dyja këto mund të shkonin shumë mirë për një ditë, për një drek. Se kemi një salcë, kështu të shishme, edhe pra një salat, një mesore të këndshme që ka edhe këtë salcën, që shion shumë, me majonez, me salcëkosi, me aromën e kopërës. Sa qofta me patate dhe ja ku krye dreka. Edhe vajnë e ullirit e shtuam, tani të marrë unë një lukë tjetër, mos i kam përdorur të gjitha, se kam të zakon. Pa, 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 e dim. Shisaj mirë që është. Salcën mund të përdorni edhe për të për salatë, nëse bëni salatë jeshile me filet o pule. Po, në formë e qezarit, shumë e shishme, po. Dhe është
Gati. E lëm pak. E ti pse? Sepse duke qenë se kemi majonezën, kemi dhe uthullën, duke e lënë kjo marinohet me të. Pa. Marinohet dhe bëhet shumë e mirë. Pra mund ta përgatisim edhe ta lëmë në frigorifer. Marinohet karota nga aciditeti që ka dhe uthulla, që kanë edhe kastravecat, sepse edhe kastravecat janë turshi, dhe marinohen edhe me kripën. E lëmë në frigorifer për shumë dhe përgatisim që një natë më parë. E lëmë në frigorifer dhe kështu ditën tjetër e kemi gati për ta vendosur në mes të tryezës. Dhe më besoni, do të pëlqejt nga të gjithë. Dalë super. Ja, ti kur shtron tavolinë mja bën këtë publicitetin për para. Si provoja, është super. Është sa të mirë që e kam bërë, si ka dalë. Se, shiko, është pjesë e punës edhe kjo, ishte njerëzit që të provojnë pak nga të gjitha. Kur bëjnë do një gjë kështu që nuk ma hanë, aty të dhe gjë është ti marketing. Se e kam bërë me. Aty o zotë. E ti sa, të loj sa njerë që është bërë, nuk ka si kjo, që i kam shtua, o si ka dalë. Do ju i kitruri pare në punë pas taj, se ca fytyrat është shtërmruar aty pse... Se jo të gjitha mi hanë, e kam thënë. Po, sigurisht. Kam thënë, unë e vuaj këtë pjesë. Në shto familje ndotë kështu? Ajo familja ime ka probleme me peshkun. O, vërte. Edhe të dëgjosh qëfar themi ne për peshkun, sa i mirë që është uasi. Që kisha bërë me tonë? Se që kisha bërë një gjë? A, një tabë që bëjë unë me tonë. O, zotë i madhë, me atë tabën me tonë, saj që edhe quni që nuk e hatë onin e hëngri. Edhe tha, pas taj do më sielësh edhe ta provoj si është kështu. Mirë, tash. Tonë të freskët. Tani në pak e pak, po shkojmë drejt për fundimit të pjesës të partë të gatimit. Kështu që... Brusketat i kemi përfunduar, si që po i shihni, jemi duke i shtuar si për copëzave të bukës që kanë marrë një thekje të letë në furë, salcen që përgatitëm. Mos të arrojmë, mund t'i shtojmë dhe ara, unë ara do t'ja shtoj tani. Okej, po mirë, ne do këthejemi prapë, kështu që do t'a shihni të përfunduar, me qënë se dhe në recete keni një dorë ara, kështu që dhe ne do t'i kemi. Një dorë ara që mund t'ja shtojmë nga sipër. Në sipër, dhe kur t informativ të orës 9:30, kthehemi për të përfunduar recetat pas pak. Sëri, ju thamë që do të vim sërish të kju edhe edini që është koha ti rikthehemi gatimit, nuk kemi bërë asgjë të cilën e keni humbur, se ndo njerë në ndodhë më fa kur kemi receta që duam pak më shumë kohë të përfitojmë edhe nga i momenti i shkëputjes për të ecur pak me procesin e punës, por këtë herë qofte do duhet i drekojmë nga fillimi në fund, ndaj i da preferoj të mos bënte asgjë tjetër gjatë shkëputjes, përveç se të vëgrinim arat dhe t'ja shtonim si për brusketave si që thamë para se të ndajesh. Dhe ja, i hedhim një shikim të shpejt pjatës që kemi këtu, ndoshta dhe pas kësaj të shohim edhe njëherë recetën, pra kemi realizuar këtu brusketa të jetë të shishme dhe të bukura, sepse kanë edhe ngjyrën e misrit, të karotave, të pastravecave, dhe është pikërisht kjo receta. Kemi përdorur 3 karota mesatare të cilat i kemi grirë në rende imët, 7-8 kastraveca të urshit të copsuara gjithashtu në pjesës datë vogla, 2 filxhan kafe misra të zirë, një thelpi hudhur të shtypur, 2-3 lugë majonez, një lug vaj ulliri, 2 lug salc kosi, një lug kopër, një lug uthull, krip piper të zi. Këto janë përzier të gjitha së bashku dhe është krijuar kjo salca, pra që ja kemi shtuar karotave, kastravecave turshi, misrave të zier. Kemi vendosur fetat e bukës në furë për të pjekur, i kemi nxjerr nga furra, i kemi mbushur sipër me këtë përbërjen që krijuam pra sipas recetës dhe në fund arrat e grira ja kemi shtuar në si përfaqe. Në pak minuta kemi zbukuruar tryezën, kemi hapur ushqimin, se zakonisht brusketat janë për fillimin e një vakti, dhe kështu kemi shtuar edhe shijen e tryezës. Koha e gjitha për idën të të na tregojë se si do t'i realizojmë qoftet që janë edhe receta e dytë për sot, patate me qofte. Do të bëjmë qofte të cilat
Domethënë recetën klasike, unë e bëj me mish të grirë, i shtoj hudhër, i shtoj piper të kuq, piper të zi, galet, vez dhe qep të grirë në rende. Pra është një recetë klasike që i nxjerr qoftet shumë të shijshme dhe shumë të mira. Këto pastaj do t'i kalojmë në furrë për t'i pjekur. Okej. Ja, po pastroj pak hudhrën. Tani e kam të freskët këto hudhrën, edhe prandaj preferoj hudhrat që janë të freskëta, nuk pëlqejnë të tharrat fare. E ka një çik më të djegse aromën, ëh, edhe pak më të fort kur janë kështu, apo më duket mua, apo është më të qelluar? Jo, e kanë se janë hudhrat e njoma, dhe hudhrat e njoma janë gjithmonë më të forta se hudhrat e thata. Edhe kanë edhe shumë shtresa, se janë ato shtresat që ne i shikojmë, që i heqim shumë thjesht. Po se janë tharë, brenda i heqim thjesht, por kur janë të njoma duan pak më shumë punë. Por me këtë shtypsen që kjo krijon shumë punë në fakt. Po. Dhe kur e shoh, e kuptoj që më duhet edhe mua një tillë. Në fakt unë se kisha, në emision e kisha, edhe mora një njësoj, sepse e kuptova po që më duhej dhe më bënte shumë punë. Sa do të grish me rende, kur dhe me zorë mbahet në dorë dhe me dy lëvizje të dorës ke mbritur në fund, do duhet të ruash gishtet pastaj. Krip. Krip. Do të shtojmë një qep të grirë në rende. Do të shtojmë një vez. Piper të kuq. Piper të zi. Dhe do të vazhdojmë pastaj me galetën. Pajtëm piper të kuq edhe për patatet. Sepse do të tregojmë atë recetën që si bëhen patatet më të mira të pjekura në furrë, e kemi treguar disa herë, do ta tregojmë sërish. Tani me qoftet do të skuqim. Jo, në tavë, në tavë. Të gjitha? Po, po. Pas kemi për të pritur do më thanë, për që e provuar. Kalet. Kaletën. Ose. E bia. Ose buk të cilën e lëm në qumësht dhe pastaj e lëm që të zbutet dhe pastaj e shtrydhim me dorë. Dhe e shtojmë të qoftet. Po, dhe kjo është receta tradicionale e zonjave. Pra, dikur nuk besoj se galet jo e jo që në treg s'ka patur në shqitje. Qa është galeta është tjesh buke thare, grirë është, në një farë mërë e njëta gjë. Po, që pjesa më e madhe e mamave, bënim buken në qumësh ose në ujë. Kështu nuk shkonte dëmë edhe buka që mbetej në shtëpi, se zakonisht gjithë janë buka e ndenjur. E ndenjur, prandaj themi e tharë, prandaj shkon galeta. Thjesht galeta këtu do të mbledhi të gjitha të lëngun që lëshon mishi dhe qepa, edhe veza, se ka dhe veza të ujin e vetë, nuk është... Po. E bardhë dhe vezës ka 1% të mirë ujë. Po. Dhe për të patur rezultatin më të mirë të qofteve, duhet që t'i lëm një orë në frigorifer. Ato zbuten edhe del shumë mirë. Kështu. Ne ngjeshim mirë dhe pastaj do të bëjmë këto qoftet që do t'i bëjmë të rumbullakta. Pa, tipike qofte shtëpie. Ato forma do t'i japim. Pa. Okay. Mirë, shpejt e shpejt. Një moment. Recetën, edhe një herë recetën, ju lutem, në ekran të qofteve. Si ne po zgjedhim ti përgatisim sot. Me 2 karota mesatare, 400 gram mish të grirë, 1 qep të thatë, 2 thelpi hudhra, 4-5 lugë galet, 1 vez, krip, piper të kuq, piper të zi dhe majdanoz. Ja, ku po kryojme dhe topsat e vegjel të qofteve. Edhe qoftet dhe patatet janë në receta që nuk refuzohet as njëherë. As njëherë, dhe në këtë formë që përgatit e vendosën në një tavë të gjitha, është shumë recet e thjesht dhe shumë e kolajt për zonjat që mos të meren me gatimin shumor. Pa. Se fundja qoftet mund t'i bëjmë edhe në dark. I lëmë në frigorifer. Aqë më mirë kur i lëmë, se dalin më të mira. Ditën tjetër, zjeni pak patatet, do t'i vendosni në tapë, si që do ju atregoj unë, edhe i keni gati. Qofteve, mund të bëjmë edhe këtoj, që t'marri pak djathka, që ka balë, dhe t'ja vendosim brënda. Unë i bëjë edhe kështu i hapë,
Kështu, vendos djathin ka çkavall. Pastaj e vlet prapa. I mbyll. Edhe. Edhe kanë shjen e djathit. Del pak djathi jashtë, bie mbi patatet, dalin akoma më të shishme. Filloj përshkrimi. Filloj marketing. Profesioni të receptës. Nuk kam çfarë të bëj, është se del ai djathi kështu i shishëm. Okej. Tani kam një pyetje, përveç piperit edhe të zi dhe të kush, pse nuk i shtove qofteve erzat të tjera? Ja, shikon ti, mire keti. Zduhet, a kështë për të pyetje? E kupton që nëzora dhe gërshërën e majdanozit? Kam pra, se shiko. Tani më këtheve mbrapsh, mire ke. Pse po e kuptoja që po i mungon të e diçka, se qofte zakonisht kanë, me dove se mos është mënyra jote, kjo e jo, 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 ja shtoj majdanozin, ajde, gjysma ta majdanoz, gjysma të me majdanoz. Sepse kemi thënë që erzat janë alternative. Alternative. Kam filluar që i shtoj vetëm rigon ose në nëgjik. Edhe, më mërë rigonin përgjësisht, nuk duat angarkoj. Sepse nuk ma duan majdanozin, por për para i kam bërë me majdanoz dhe të them të drejtën, mua me majdanoz më pëlqejnë. Nuk më pëlqejnë me një tjetër. Edhe me nene gjikë. Të njëmë të thata, apo si do që të jetë? Më pëlqenë kur merë dhe këtë njërën jeshile, del pak jeshile, ati eshë dhe një dy, unë t'i bëjë kështu, se ta një kujtuam, ne, s'ka që i bëjmë, kemi ko, sa ko kemi? Kemi, kemi, do t'i mbarëjmë se s'bënë. Më kujtove ti mua. Po se e pash diçka kishte po, nxora dhe gërshërën e bëra gati, e bëra gati gërshërën. E kishim këte, jo, zakonisht ne i ndaj me grupe dhe gjitho përbërës ja, lidhet me recetën. Po, pra, ja, vendosim edhe pak për ngjyrë ne këtë, dhe duket i bukur kështu me jeshile në të. Të i qoftet. Patatet i kemi bërë herë tjetër të zjera dhe i kemi vrarë pak nga jashtë. A, sa të mira dalin është. Dhe ato dalin shumë të mira, po të i vrasim edhe i vendosim pastaj në furë. Po duhen zjerë pak më shumë, ku bëhen ashtu. Po, po, po. Bëhen si krokante, marinat të ngjyrën e bukur. Krokante, i shtojmë duan edhe vaj. Do të thonë, kur i shek kështu në pamje të parë, duken si të dëmtuara, si të prishura gjatë zjerjes, por kur piqen, po. Ja, super. Mirë jam e përshkrime. Shumë mirë. Se nga ty e kam suar këtu. Edhe patatet pak të vrara, edhe mënyrën e përshkrimit të një recete, që nëse ne zakonisht me të hajësyri, ide e ka me të hajë përshkrimi që i bën një pjate. Dhe kështu, qoftet janë duke përfunduar, pak kambetur. Edhe pak kambetur. Me qëfar i shëqëron tjetër qoftet, Ida? Mund t'i apim ca alternativa se, okej, qoftet patate e dim që rrinë gjithmonë bashkë. Po, i bëj me salcë të bardhë ose me salcë të kuqe. Është shumë e mirë. Të bardhën me qëfar e bën? Të bardhën e bëj me miell edhe me ujë. Kaq. Që skuqet miellin dhe shtohet ujë dhe bëhet salca e bardhë. Ndërsa do të një salcë e bardhë me kos, nuk e dia e bën ti atë. I kam bërë edhe ato me kos, po ne preferojmë këtë, domethënë kemi më me kos zakonisht i bëjnë turqit. Në shreceta e tyre, po, e kushinës turke. Të ishë pak teja, pak andeja, si the ti. Po, po, tani jemi duke bërë barazimin e të gjitha i qofteve, se... Mos në dhe ndo një me madhë, ndo një me vogël. I mbaruam, po i të ishë pak, kërshërën do të ambajt e erzave se më duhet. 15 qofte ka ndaj, 15 qofte me kaj që sa këtu të bërësi që ne përdorëm. Nëse doni më shumë e dini, shtoni, më pak, s'keni pëse të bëni më pak, se dhe nëse jeni më pak persona në familje, ruajni blumin në frigorifer dhe përdoreni të nesërmen. Mish të grirë sa kishim ne është shumë, shumë okej. Qofte ti kemi këtu. Po, mendoja për atë pjesën e bukës që ne thamë për kurrë para, që shpesh përveç se përdorej për të lidhur brumin, po edhe për të shtuar një qikë sasinë, no? Se në atë kohë nuk është se përdorej 400 gram mish për të bërë qofte, do me thënë, kishte pakës mish në për të, edhe shumë tull buke. Atëherë, majdanozin do të përdorim edhe të patatet. Po. Kam edhe pak kopër, me që e kisha këtu, edhe majdanozin. Shtu që qoftet nuk ishin nga t'jam banin, prap se prap do t'bëhesh me majdanoz. Patate të frera në kubik të mëdhenj. Po. Të zjerë. Të zjerë. Ja, të marë më mirë. Majdanoz të prerë. Lumët. Edhe
pak është kopër ka shpëtuar aty. Po po, tash që do t'i shtojmë edhe pak kopër me që e kemi. Piper të kuq. Kopërën, piper të zi. Piper të zi. Piper në kuq e kemi gjithmonë. Po, se jep ngjyrë patateve. Ja, të marrë një lukë tjetër unë që mos tjetër, kam betur lukët? Kam betur dhe një. Krip. Dhe vajnë e ullirit. Mjaftu e shumë, këtu. Pastaj do të shtojmë dhe në tavë. I trazojmë këtu njëherë. Dhe do të na duhet shumë pak, do me të nësë atë gatuen edhe qoftet, sepse patatet janë zjerë para prakisht, dhe ja vendosim atë temperaturën edhe 210 gradë, e këto do të bëjnë krokante dhe qoftet do të pishen të njëtë në komi, shigrirë, gatuet shumë shpejt, ju e dini. Atëherë, një heqim, hapim vënd dhe sjelim tavën. Një alternativ tjetër, është që, kjo që po bëjmë ne, është kaqë, do vendosin dhe qoftet. Mund të bëni dhe këtë tjetërën. Të merëni dy lukë me salcë domate, nga jo salca e trash, salca e koncentruar. I merëni dhe i tresni në pak uj, i tretni në pak uj, dhe i shtoni mbi patate. Pra, ti bëjmë të lëngshme. Qoftet. Mund të shtoni edhe disa copa domate, po që këtë do të abim njerë tjetër, dhe salcën, dhe këshu i bëni si një tip jahnie në tavë. Edhe nga sipër, në fund, djathë të bardhë. Ta themi dhe njerë se mos do ndo një nga zonjat që ta bëjnë në këtë formë. Po pra, më përmandoja të një pritë se e komplikove pak. Pra, këshu si që kemi bërë, deri tani tek patatet që i kemi përzirë me... I vendosim qoftet i ngecim mes patateve, kështu, si që kam ngecur unë. Kryojmë këto folet mes patateve për qoftet, edhe një këtu. Dhe këtu kemi një hapsirë, plotësojmë atë... Nuk ishtojmë as uj as gjë, me lëngun e vetë, me vajnë e ullirit, me... Ato që do të prathjesht do të pishe. Qofte do të lëshojnë, sepse mishi i grirë ka shumë i ndyrë, ka dhja më brënda, dhe aji do të lëshojnë. Shtu që, ne... Shtojmë edhe pakës mbi qofte të kërësisht. E, është në funda jo, prandaj tani dhe nuk e nxjerë si që duhet. Po, që më mirë me një lugë, që mos të shtojmë shumë vaj, vetëm bi qoftet. Nëse kemi ko, më thuaj që pashtu të bëjmë edhe këta alternativën tjetër, që thash unë, të atregojmë pak. Nuk e disa minuta do doja jo, po besoj se kemi ko të atregojmë, edhe një 5 minutësh dhe të kemi. E kemi bërë këtë tavën, qëfar do të bëjmë? Do të vendosim në për të, edhe copëza domate, thasht, marim 2 lukë me salcë të trash, e tresim në ujë, dhe atë masën në ujë, në 200 ml ujë, jo më shumë. Atë masën ja shtojmë nga sipër, dhe nëse ne duham për shumë, mund të abim dhe me mishtë të zjerë, edhe bëhe tjetër gatima i pastaj, nuk i zhjim fare këto, copa mishi, nuk i zhjim fare patatet, dhe ja shtojmë këta. Por kjo me qofte, kur i shtojmë dhe djathin e bardhë nga sipër, si që do ju a them, mund del fantastike. Kemi bërë, shtojmë disa feta domate, shtojmë atë salcën, dhe copëza djathit të bardhë në fund, 10 minuta parë së të nxjerrim nga furi, ose nuk i ashtojmë fare salcën, i lëmë kështu. Pra dhe domate ekstra në për të, sepse ajo domate fillon edhe piqet, po edhe djathë të bardhë, ajo fillon edhe piqet edhe domatja dhe bëtë shumë e mirë, dhe i shtojmë edhe copat e djathit të bardhë pak para se të nxjerrim nga fura. Dhe ajo djathi pjekur, ajo domatja, qoftet, patatet, e janë shijetona këto, dhe ne, dhe me thënë, nuk ka më të... Recita më të shishme se sa këtoj që ne jemi rritur me qofte, me patate, me domate, me djath, janë kombinime e po, edhe ne e temi shpesh në fakt që nuk dështojnë asë njëherë. Asë njëherë, pra ndaj thash që mund të përgatitet edhe në këtë formë kjo. Ajo tjetra që u tregova ishte që me copa djathi ka qkaval, copa të voglat të djathit, ne
të hapim në pëllëmb këtë mishin e grirë, brumin e qofteve më sakte, hapim dhe aty vendosim djathin ka çka valë në një copë e mbyllim apo djath guda, djath pice që shkrin apo mozzarella, po mozzarella të fort, jo të buca, jo lëshon shumë ujë, e mbyllim dhe i vendosim e qoftet gjatë pjekjes, kanë atë tendencën që të qahen, të hapen, dhe mund të dali, ky djathi i shkrirë mund të dali jashtë, por kur të dali, do dali mbi patatet dhe bëhen i japin akoma më shumë shije. Që shpërzjet shija e të gjitha së bashku. Po, shija e të gjitha. Unë e kam bërë këtë para a 2 javësh, a 3 javësh, në mos gaboj, nuk e mbaj më të mirë, më duket 2-3 javë, e kam bërë ditë shtunë në dark, do me thënë drek dark më sakt, se kështuna merë në shtuna, kam drekën dhe darkën bashkë, dhe ka dalë, kisha dhe mish tëftuar, dhe ka dalë po shumë e mirë, shumë e shishme, është fantastike, pra ndaj thash që e keni shumë mirë, për fundjavë nëse do një të përgatisni. Pra ju dhash alternativën e tavës si që keni këtu, a edhe një gjë tjetër, nëse ju pëlqen patatet me limon, mund t'i shtoni dhe lëngun e një limoni. Kur po i përzije, doja të të thoja. Po, t'i shtoni me dhe lëngun e një limoni. I jep shumë shie, në fakt. I jep shie, ti të pëlqen shumë. Po, më pëlqen me limon, me shumë limon, ma ndje. Tani, me që nëse ne, sa herë që nuk kemi mundësi, sepse ka recetaj që duan pjekje, duan kohë më të gjatë, në duhet t'i kujtoj mërë pasere. Po, që të tregojmë edhe një herë pjekjen. Na i trego pjekjen edhe ku ta shohim të pjekjen, pastaj se ti do bëhet foto, shohim, se i dash dhe me foto. Atëherë po, do t'i shihni të gjitha recetat tona, nëse keni dëshirë, doni t'i rishikoni, i gjeni në YouTube. Unë e kam thënë, nëse futeni në Google dhe kërkoni Villa 24 tavë me qofte, patate dhe qofte, do t'ju dalin aty të gjitha ato video dhe ju thjesht do t'i klikoni. I gjeni gjithashtu në Balkan Web të gjitha recetat tona për te, informacioneve të shumta që ju keni në Balkan Web dhe dim që është edhe portali preferuar i të gjithve për të marrë informacionet më të fundit, lajmet më të fundit, aty keni dhe rubrikën e gatimit dhe të rubrika e gatimit keni të gjitha recetat që ne gatuajmë këtu për ditë. Me fotot shoqëruese. Ashtu. Kështu që, duke qenë se është e premte, dhe ne të premteve e dim që nevoja për të furnizuar me ide është më e rëndësishme, po ju kujtojmë pikërisht këto dy hapësira që ju mund t'i vizitoni për të gatuar gjatë fundjavës apo për të bërë një plan ushqimor të javës, se ka shumë zonja që bëjnë një edhe planin paraprakisht për javën. Po, sepse ashtu bëhet dhe pazari në fakt dhe e dim që gjatë. Po, kanë është ajo çfarë do gatuajmë për drek, rinë dhe mendohen, ja u japim ne për ditë zgjidhje. Po, pra, kështu që ka hëna në të premte, bëni edhe pazaret për katë, çfarë do gatuani të hënën të martën e kështu me radhë, idet ju a japim ne. Dhe s'ka mbetet gjë tjetër veçse me idën t'ju urojmë fundjavë të mbarë edhe fundjavë të mbarë edhe nga unë dhe vazhdim të mbarë këtu në pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit sepse bashkë do shihemi përsëri, do të ritakohemi në këndin e të ftuarve aty ku do të vijojmë transmetimin e Villa 24 me miq të ftuar. Mirupafshim. Mirupafshim bashkë.